Komuna e Ferizajt ka mbledhur për 21% më pak të hyra komunale prej janari deri në shtator të këtij viti, krahasuar me periudhën në njëjtë kohore të vitit të kaluar. Si vjet, komuna e Gemaliut ja ka dalë të arktoj të hyrave tanake në vlerë për 5 milione mbi 500 mijë euro. Drejtoresha e Drejtorisë së Financave Sebahate Ajeti Sadiku thotë se megjithatë administrata e Ferizajt ka realizuar 2.4% më shumë të hyrave tanake në raport me planin për realizimin e të hyrave komunale për si vjet. Ndërkësh krahasuar me realizimin e planet të tyrave vetanake për vitin 2024, kemi te kaluar realizimin e planifikimit të tyrave për 2.49%. Mirë po, opozita e akuzon koalicionin lokal të BDK-s, AK-s dhe të tjereve se ka dështuar të rrisë shumën e të hyrave krahasuar me periudhën e njëjtë kohore të vitit 2023 për shkak të keq menaxhimit të zyrtarëve të prirë prej Agimaliut, i cili sipas ligjit për veçqeverisje lokale është edhe kryeadministratori i komunës. Komuna ka rolin të vazhdueshëm në të gjitha sferat dhe të gjitha dikasteret e saj. Kjo ndodhë është e keqe për arsye se shtyjen të gjitha projektet dhe pagesat që kanë më bon, kjo po shkon në vazhdimësi kështu si keq menaxhim dhe keq qeverisje e kësaj komune. Administrata komunale ja ka dalë të mbledh vetëm 50.6% të tatimit në pronë deri në fund të shtatorit, thuhet në raportin financiar për muajt janar shtator 2024, që drejtoresha Sadiku Ajeti u ka dorëzuar të hënën antarëve të Komitetit për Politikë dhe Financa, para se të raportoj të premten edhe në seancën e rregullt të kuvendit komunal. Madje ajo ka thënë se Ferizaj nuk do të ketë suficit prej granteve qeveritare, duke u kërkuar kuvendarëve të vetëvendosjes që t'i bëjnë presion qeverisë qendrore që ta përkrahë më shumë Ferizajn. Bele, jemi mangët me mujtë. Brahimi me nëjë pudë për qeverisë shtesi. Reagimi Ibrahim Osmanit të vetëvendosjes lidhet me procesin gjyqësor të ish zyrtarëve dhe zyrtarëve aktual të zyrës së prokurimit të komunës së Ferizajt për një tender të fituar vite më parë nga një biznes privat me dokumente të falsifikuara. Normal që është përgjegjësi e ekzekutivit për të arritur efikasitetin dhe për të paguar qytetarët, mirë po pa përgjegjësia dhe dështimi i ekzekutivit është edhe për shkak se ka rënje të 21% të efikasitetit për hyrat provetanake në Ferizajt. Besim Haziri DK-s grit dyshimin se komuna mund ta ul presionin ndaj borxhlinjeve për shkak se jemi në prag të zgjedhjeve parlamentare të shkurtit. Kjo bëhet për arsye të me një tendim që të manipulohet qytetarët përmes kësaj, për arsye të zgjedhjeve që janë afër, edhe mendoj që kjo nuk është në rregull dhe nuk është e pranueshme, sepse qytetarët tashmë veç e ka kuptuar qeverisjen lokale dhe nuk besoj që do të kaloj kjo metodë e tyne, edhe kjo është komplet e papranueshme. Në raportin financiar të Drejtorisë së Financave thuhet se komuna synon që në vitin fiskal 2024 të rriten të hyrat nga tatimi i papaguar në pronë, duke i paralajmëruar borxhlinjet me letër kujtesa. Komuna paralajmëron gjithashtu se tatim paguesit borxhlinj mund të përballen edhe me lëndë përmbarimore për shlyerjen e borxheve të tyre.